Nga strukturat e hetimit të krimit ekonomik dhe financiar e drejtërinë vendore të policisë së Durrësit, është njoftuar se në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor të Durrësit, pasi një hetimi proaktiv 3 mujor për veprat penale, korrupsion aktiv personave që ushtrojnë funksione publike si dhe shpërdorim të detyrës, u arrestuan flagrant shtetësit Gentian Elezi 29 vjeç, banues në Tiranë, Artan Kroi 37 vjeç dhe ky banues në Tiranë. Gjithashtu policia konfirmon se është shpallur në kërkim dhe po punohet për kapjen e shtetësit me iniciale PH 43 vjeç. Në ngarkim të tre shtetësve të mësipërm me detyra inspektor të hetimit tatimor në drejtërinë rajonale të tatim taksave Tiranë, gjykata shkallës së parë të Durrësit kishte vendosur masën e sigurisë arrest me burg për nenë 259, 244, 248 dhe 25 të kodit penal. Të lartë përmendurit në bashkëpunim me njëri tjetrin, sipas policisë, duke shpërdoruar detyrën, kërkonin dhe u merrin rishfet bizneseve gjatë inspektimeve të tyre, shuma në vlera monetare që shkonin deri në 200 mijë lekë për çdo rast. Policia ka konfirmuar se po vijnë punë për kapjen e shtetësit të shpallur në kërkim. Materialet i kanë kaluar prokurorisë për veprime të mëtejshme.